Kurse për sa I përket protestës, vetë Zoti Berisha nuk është interesuar që protesta të krijojë incidente, sepse Zoti Berisha I duhet që tregojë një imazh sa më proper ndimor dhe sa më të kuruar të vetes saj. Por kjo është mënyra se si ai josh dhe të themi nxit atë pjesë të militantëve të cilët e duan këtë lloj adrenaline. Mendoj që manifestimi atë ditë, sepse Zoti Meta thot manifestim, Zoti Berisha thot protest dhe ka diferencë shumë të madhe konceptesh, është realisht të tregoj që në Shqipëri gjithsesi ka një lloj demokraci dhe Zoti Rama, sado që nuk e artikulon, I vjen jashtëzakonisht mirë sepse me këtë rast në një farë mënyre ato kritikat të cilat po merr dhe që I meriton jashtëzakonisht ka mundësi të tregoj që në Shqipëri ka një demokraci derisa ditën e samitit bëhet dhe protest. Në mendimin tim kjo protest është gati e bekuar për të dyja palët. Pritet jetë masive? Jo aq shumë. Pasi nuk do ketë shumë lëvizje në Tiranë, jo thjesht për lëvizjeve, por edhe diçka. Njerëzit zakonisht kanë shumë qejf podiumin, kanë shumë qejf protagonizmin. Atë ditë protagonizmi është I Brukselit dhe Tirana madje do jetë thjesht në funksion të Brukselit. Në hije. Do jetë krejt në hije. Kurse njerëzit të Zotit Berisha kanë nevojë për pjesën e protagonizmit, pjesën e podiumit të dalin, të flasin, kurse kjo ditë ja u mohon atë pjesë.